Qindra milion euro, burimi krimit të organizuar, financojnë një tjetër aktivitet të rrezikshëm. Lulëzimin e fajdeve me interesa të frikshme. Si mbajnë peng asetet e qytetarëve në nevojë për para nga fajdexhinjtë e botës së errët dhe zhvatja shumë fishe borxheve. Skema e madhe që qarkullon parat e krimit po vë në vështirësi shumë biznesmenë e qytetar që detyrohen të dorëzojnë pronat në pamundësi të shlyerjes në kohë të fajdeve. Ky dokumentar do të zbardhë dosje të bujshme hetimore për fenomenin e fajdeve të disa prej grupeve kriminale në vend. Si realizohet kjo skem në sy të autoriteteve dhe shkeljet që implikojnë noteret në ligjërimin e këtij aktiviteti të jashtëligjshëm. Në 14 mars të vitit 2019, një operacion i madh i koduar Maranaj u finalizua në Shkodër nga strukturat ligjzbatuese. Operacioni rikthente hijetës së shkuarës, por në një metodë më të sofistikuar, dhënien e parave përmes fajdeve. Atë ditë u materializua në një proces të mirëfillt ligjor, ajo që prej kohësh flitej në NZ. Shkodra, si çerdhje e fajdexhinjve të botës së errët. 19 persona ishin shigjetuar nga policia dhe organet e tjera ligjzbatuese. Për 16 prej tyre u dha masa arrest me burg. Gjatë operacionit dhe kontrolleve, u gjetën dhe sekuestruan 238.000 euro, $272.000 kesh, 20 automjete, armë të ndryshme, 50 celular, kontrata, akte dhe deklarata notariale për pasuri e transaksione financiare. Të përfshirë në biznesin e fajdeve kishin qenë edhe zyrtar policie, gjykatës dhe noter. 2 vërejtje kam për bashkinë, si prefekt. Në kurthin e fajdeve kishte rënë ish prefekti i Shkodrës, Paulin Radovani me djemtë e tij. Duket se ai nuk po e përballonte më këtë situatë dhe denoncoi para autoriteteve. Ky ishte një nga rastet me përfaqësues të fenomenit të parave me fajde. Një fenomen masiv që për herë të parë faktoi dhe ndiqej në një proces penal të drejtë për drejtë. Sipas hetimeve, 2 djemtë e ish prefektit të Shkodrës kishin marrë vlera monetare ua tek persona të ndryshëm me interesa të larta, nga 3 deri në 20%. Detyrimet kishin kapërcyer në vlera shumë të mëdha dhe familja Radovani ishte gjendur në pamundësi shlyerjeje. Në këto kushte, disa persona kishin ngërcënuar vazhdimisht ish prefektin Radovani, duke kërkuar t'i marrin pasuritë të luajshme dhe të paluajshme. Ndodhur në kushtet e mosshlyerjes së detyrimeve, djemtë e Radovanit ishin larguar nga Shqipëria. Në ambientet e punës si ish prefektit, kishin shkuar persona të ndryshëm, të cilët i kërkonin atij pagimin e vlerave të larta të UAS dhe interesave. Gjatë përgjimeve ambientale të janarit të vitit 2019, të administruara në dosjen hetimore, rezulton një person i identifikuar si Edi Memçaj, i cili telefonon Paulin Radovanin, ku i kërkon pagimin e një shume prej 80.000 eurosh të dhëna ua djemve të tij. Në fund, ndaj shtetasit në fjalë, u vendos pushimi i procedimit penal. Ka 3-4 muaj që mu nuk më ke dhënë fajde asnjë send. Te lashe se mu më vinë për ditë njerëz. Nuk dona me ditë gjë me Pavlinin, na ti kena dhënë lek ty. Ti ke marrë noteren dhe i ke thënë se nuk di gjë se kam hedh firmat. Tokën e ke aty, s'prish punë toka. Po pra Pavlin, tokën e ke një aty, toka është e jotja. Kemi kthy lek burrit huj. Pas kësaj bisede, ata e lënë që për këtë borxh, Edi do të shonte për të diskutuar një person tjetër. Mendohet se palë në këtë kontratë nuk ishte shtetasi Memçaj si uadhënës, por një person tjetër. Një ditë më pas, në ambientet e firmës së Paulin Radovanit, shkon një person me inicialet AS. Ata kanë folur në lidhje me shumën prej 80.000 euro, dhe se po nuk u shlye, Radovani do t'i merrej një tokë lëmpeng, siç zbulonte edhe përgjimi i cituar më sipër. Ky detyrim monetar ishte pasqyruar tek një kontratë notariale. Në vijim të hetimeve për këtë çështje nga autoritetet, në mars të vitit 2019, ishte ushtruar kontroll në banesën e shtetasit Edi Memçaj. Gjatë këtij kontrolli, ishin gjetur dhe sekuestruar
plot 150 kontrata notariale të viteve 2017-2019 për shitblerje automjetesh. Gjithashtu edhe nga bankat e nivelit të dytë, ai ka kryer transaksione dhe depozita në shuma teje të konsiderueshme, të cilat i ka justifikuar si të ardhura nga emigracioni dhe puna. Këto prova e kanë shpëtuar atë nga përgjegjësitë penale. Në deklarimet e tij si person nën hetim, Memçaj ka thënë se nuk është futur në marrëdhënie fajdesh, ashtu siç pretendoi, por si ndërmjetës si dikujt tjetër me familjen Radovani. Ilir Sokoli ishte një tjetër person, pjesë e dosjes voluminoze Radovani. Si fillim ai arrestohet e më pas lihet me arrest shtëpiak. Në kontrollin e banesës, atij janë gjetur dokumenta, letra e bllojqe shënimesh, ku dali në pa shumë të ndryshme parash të dhëna ua djemve të Radovanit. Lista ishte e gjatë edhe ndaj uamarrësve të tjerë. Sipas prokurorisë, ky person në 26 janar të vitit 2019 është takuar me Paulinin dhe kishte shkuar së bashku me 2 persona të tjerë. Sokoli i pohon Paulinit që na ke marrë në qafë, na ke varros. Në bisedat e përgjuara, përmendet edhe lagja e Dobraçit në Shkodër, që përbën zonën e grupit fuqishëm të Fisit Bajri. Një familje fort e përmendur për përplasjen me familjen Lici me bazë në lagjen Kiras. Këto 2 familje në Shkodër janë përmendur shpesh për dhënie me fajde të shumave të mëdha të parave, por asnjë hetim i tillë nuk është finalizuar. Unë 70.000 euro ja kam dhënë emrës se nuk ja jep te 2 djemve e hina vet garant. Kemi lek edhe në Dobraç se kemi shku me Tonin. Toni e Berti i din si unë o prefekt, $1.000 euro me të lujt, që të them unë e qati përmend me emra e me fix. Do me thënë ti mu nuk më ke asnjë lek, unë kam tan hallin me heq njerëzit marë. Në ato momente të bisedës, kuptohet paralajmërimi që Radovani ju kishte bërë fajdegjinjve. Personi i dytë ndërhyn dhe thotë të mos bëj denoncim, pasi mbi të gjitha ata janë miq dhe kërkojnë paratë që ju takojnë. Nëse ti merresh me këto kërcënimet që thua, do futet shteti e do futet kjo. Dëgjoj se fjalët e tepërta janë fukarallëk, e bokan kshu kërcënimesh. Nëse ti ke plan me u dhan atyre të tjerëve se janë më trima, zotni, nëse këtij i preket një qime floku, si kemi me bë muhabet bashk? Im vëlla ka ndet më shumë me fëmijët e tu se sa me mu. Në 8 faqe bloku që ju sekuestrua Ilir Sokolit, ka shënime të tilla me emra konkret, të cilëve ju kishte dhënë para me fajde. Këto borxhe ishin marrë me nga 3 deri në 5% interes. Sipas të gjitha të dhënave, gjykata vendosi pushimin e procedimeve penale për personat e përmendur më lart. Qëllimi i këtyre individëve apo këtyre personave që kanë ndërtuar një sistem paralel huadhënie jashtë sektorit financiar është kryesisht të përfitojnë nga normat e larta të interesit. Pra një para që e kanë jashtë sistemit financiar të gjeneruar në forma nga më të ndryshme, të cilën nuk e fusin dot në sektorin financiar, por që edhe të qëndrojë paraja që qëndron në sirtar normalisht ka kosto. Për fat keq, në jo pak raste, këto shuma parash merren për të luajtur bixhoz. Pra, ky është një nga avantazhet e kësaj industrie, pra shfrytëzon pikërisht këtë lloj qasje ose dobësie të varësisë njerëzve nga bixhozi. Po ashtu të më thënë dikujt që kam respekt për të. Në vitin 2019, Radovanin e merr në telefon shtetasi Buran Aliaj. Gjatë kësaj bisede, ai ngretonet ndaj ish prefektit duke i dhënë një paralajmërim. Po mora vesh që ua jep tjerëve para meje do e kesh punën keq. Më ke 45.000 euro, ku 45 më ka mbet Toni, 10.000 euro mi ka marrë Berti, 10 ditë para se me ik. Ka ardhe mi ka marrë te bixhozi në Rus. Përmes interceptimeve të prokurorisë, Delse Aliaj jepte lek me fajde me përqindje në shuma të konsiderueshme personave të ndryshëm. Nga përgjime telefonike, po ashtu rezulton se për lekët që ju merrte me përqindje, ai u mbante peng pronat e luajtshme dhe të paluajtshme. Në 4 shkurt të vitit 2019, Buran Aliaj merr në telefon një person me banim në Lezhë dhe i kërkon shlyerjen e kosteve. A më fund të muajit marr, apo do me ta të tash, po të bëj bekujt e djalit fund të muajit, nuk kam thënë unë, po kur të vi data 26, po të jap. Po pse të dyja morë? Po më rri 200.000 euro borç, po të maj makinat të tyra, a je i marra si ke halli ti? Me 26 të thash po të jap 400.000 lekshin, edhe të paret edhe të dyta që kanë met. Një ashtu si të kam thënë. Në këtë bisedë del qartë se Alia i kishte dhënë lek me përqindje dhe priste të merrte kostin mëjor të interesave. Por personi nga Lezhë duket se nuk i kishte bërë lekët ende gati. Që në fillim të hetimeve kishte dyshime se fajdexhiu Aliaj kishte parkingje ku mbante peng sende të ndryshme kryesisht automjete,
dhe i kthente në momentin që personat ia kthenin lekët e marra borxh. Gjatë vëzhgimeve në një pikë karburanti, janë fiksuar 11 automjete, të cilat edhe në sistem rezultonin në emër të Buran Aliajt. Aliaj do dënohej nga gjykata e Shkodrës me 5 vite 4 muaj për ushtrim të palishëm të aktivitetit financiar dhe pastrimi i produkteve të veprës penale. Shkodra mbahet si një kryeqytet, po i quajmë, i fajdeve. Rasti dosja Zdralej ishte një moment i parë ku përciptësi dolën disa elementë që grupet caktuara kriminale i vendosin bizneseve të vogla gjoba dhe ata duhet faleshin tek ata për të paguar një detyrim, njësoj sikurse kujtojmë herët ato që ishin mafia siciliane, që në moment që ti nuk i paguan detyrimin në thonjza për kujdesin dhe sigurinë ndaj një biznesi, përdorin në eksploziv, hedhin erë dyqaneve, kërcënime, kanosje e më radhë. Një ndër personat që ka rezultuar që jepte fajde ishte edhe Marian Bregu. Ky person në datë 26 janar të vitit 2019, në ambientet e fabrikës së tij, ka takuar Paulin Radovanin. Sipas përgjimeve, rezulton se vlerat monetare që djemtë e Paulinit i kishin marrë borxh këtij shtetasi ishin në total 17.000 euro. Gjatë bisedës, Bregu i pohon Radovanit se të gjitha këto lek ja kishte dhënë me përqindje mujore me 10% të vlerës dhe se duhet të jepte tashmë këstet mujore. Gjykata e Shkodrës e shpalli fajtor për fajdet Bregun dhe si fillim vendosi 4 muaj burgim, të cilat ju konvertuan në punë interes të komunitetit. Interesat që japin ose që merren, më themi, këto janë shumë të larta, janë me herë. Zakonisht janë me ditë, pra nuk llogaritet me muaj, por llogariten me ditë, pra përqindjet mund variojnë, varet nga shuma, nga shpejtësia me cilën mund t'i marrësh këto para dhe sigurisht fatura është e rëndë. Jo në pak raste bizneset tentojnë edhe të jenë biznese predatore, pra biznese që tentojnë të kapin pronësinë e një biznesi tjetër. Pra, çfarë bëjnë në momentin që biznesi përballë që ka marrë hua, nuk arrin dot të paguajë mbrapsht kostot e huas, u japin opsion e konvertimit të huas në aksionet biznes ku janë. Një ndër personat e tjerë që ka rezultuar si fajdexhi ishte edhe shtetasi Eduard Fusha. Ai së bashku me babain e tij, në datë 30 janar 2019, kanë takuar Paulin Radovanin. Gjatë përgjimit të bisedës, ka rezultuar se ata i pohojnë Paulinit, që i kishin dhënë djalit të tij një shumë prej 20.000 eurosh. Këto para ishin dhënë kundrejt interesave, pra me fajde. Fusha u dënua nga gjykata e Shkodrës për veprimtarinë e fajdeve, si fillim me 4 muaj, të cilat sikurse fajdexhiut që përmendëm më sipër, ju konvertuan në punë me interes publik. Sipas informacioneve që dalin në dosjen hetimore, kjo shumë ishte dhënë ua me interes prej 7%. Po në janar të vitit 2019, Artan Dragoni, ish kancelari i gjykatës, ka takuar në ambientet e fabrikës sërish Paulin Radovanin dhe vazhdojnë bisedat për borxhet që kanë Paulini me djemtë e tij dhe për vendet ku kanë marrë lekët. Midis tyre diskutohet vetëm situata e borxheve. Në bisedë zbulohet shuma e madhe prej 700.000 eurosh që i kanë një personi. Borxhi fillestar ishte 300.000 euro, po prej fajdeve shuma ka shkuar plot 700.000 euro. Këtu zbulohen interesat mërësisht të larta që mbajnë peng borxhlinjt. Aty kemi një polici të dobët, pavarësisht nga fasada, fakti që numri më i madh i shkarkimeve apo arrestimeve ka ndodhur pikërisht në komisariatin e Shkodrës. Gjykata e Shkodrës vendosi për ish kancelarin pushimin e procedimit penal, pasi në bisedat e përgjuara nuk gjeti implikim të tij në veprimtari të jashtëligjshme. Klientët tonë shkojnë me kërku dhënë. Megjithëse denoncuesi i fenomenit të fajdeve, ish prefekti Paulin Radovani ishte po ashtu i hetuar nga prokuroria. Në përfundim të hetimit, gjykata doli në përfundimin se Radovani nuk rezultoi të kishte kryer vepër penale. Në 17 maj të vitit 2021, u gjeti vrarë në Shkodër Endri Mustafa, një 32 vjeçar, jo i panjohur për policinë dhe zonën e Shkodrës. Trupi i tij u gjet 3 ditë pas denoncimit për zhdukjen e tij me 6 plumba. Asokohet për policinë e Shkodrës dhe organet hetimore, pas vrasjes së Mustafas, dyshoi se fshihej Ibrahim Lici, një personazh i një prej fiseve më problematike të Shkodrës. Lici u arrestua në Turqi në shkurt të vitit 2024, por u lirua nga gjykata pasi qëndroi një muaj në qeli. Megjithatë, për vrasjen e tij u dënua një 16 vjeçar, i cili u dënua me 10 vite burg.
32 vjeçari Endri Mustafa ishte një emër i njohur në qytetin e Shkodrës si person me precedent penal dhe me lidhje me grupet kriminale. Viktima ka qenë i arrestuar më parë kur policia sekuestroi një arsenal të madh armësh. Po ashtu, Mustafa ishte i dënuar për plagosje dhe i arrestuar për fajde dhe grabitje. Emri Mustafas del në dosjen hetimore të 25 janarit 2019 në dosjen Radovani për fajde. Kjo është një bisede transkriptuar, ku Mustafa flet në telefon me dikë tjetër. Fratello, amor, atë sa gja, a e takove? Jo, më nuk e kam taku hiq. Sot e takove. Qa thumër, mor, kuje, mos bursa, si hupe. Nuk mi ban atë 2000 euro? I ka lik tan ata? Ban bemo, ashtë basi i marë, se i ka i, pse ka pas të berde dhe kja? Po. Në dosjen hetimore, thuhet se nga ky përgjim telefonik, rezulton e provuar se personat të cilët kanë pasur marrëdhënie e huadhënie me Paulin Radovanin apo djemtë e tij kanë njohje me njëri tjetrin. Në Shkodër, fajdet janë pjesë e aktiviteteve kriminale të grupeve të krimit që njihen në zonë. Ky qytet është i njohur për fenomenin e marrjes dhe dhënies së fajdeve. Elementë të kësaj bote janë përplasur me njëri tjetrin disa herë. I tillë ishte në vitin 2021 rasti 32 vjeçarit Endri Mustafa, i arrestuar më parë për fajde dhe vepra të tjera penale. Është një sektor jashtëmas shumë riskos dhe përrjedhoj dhe normat e interesit janë shumë më të larta. Pra kostoja e kësaj lloji kontrate huamarrje huadhënie ose marrëdhënie huamarrje huadhënie është jashtëmase e shtrenjtë. Në qershor të vitit 2022 në Shkodër, në zonën e fshatit Hot, u ekzekutua me Kalashnikov 74 vjeçari Lulash Qepuri. Një prej pisave të ngritura ishte dhënia e parave me fajde nga i moshuari. E vërteta dhe vrasësit nuk u zbuluan kurrë. Ka një periudhë, zakonisht po themi një muaj ose mas një javë ose mas 10 ditësh, të cilën ti duhet ta kthesh borxhin bashkë me interesin e rënë dakord. Dhe nëse kjo periudhë te kalohet, interesi fillon dhe shtohet më tepër, pra fillon interes mbi interesin. Dhe pikërisht ky është aspekti shkatrues, më themi nga ana financiare, saqë pjesa e borxhit që është marrë duket asgjë. Ervis Martinaj, i konsideruar si mbreti i lojrave të fatit, është dukur prej gushtit të vitit 2022 dhe fati i tij ka mbetur ende mister. Ai është përmendur shpesh si një prej huadhënësve të mëdhenj të biznesmenëve. NZ është përfolur për dhënien e shumave të mëdha në kantiere të mëdha ndërtimi, ku është futur si aksioner apo si fajdexhi. Në mungesë të shlyerjes së borxheve, ai ka kërcënuar biznesmen duke ju marrë prona të paluajshme me vlerë miliona euro. Pavarësisht të dhënave, ato nuk rezultojnë të jenë materializuar, as në hetimet pasurore të cilave i është nënshtruar Martinaj. Por mbetet fakt se çështja e borxheve ka qenë ndër pistat kryesore në një vrasje ku Ervis Martinaj ishte implikuar. Dosja që bën fjalë për vrasjen në Linz të Anton Nikës në vitin 2015 ka detaje interesante që lidhen me paratë marra UA. Më 11 nëntor të vitit 2015, Ervis Martinaj ka drekuar në një lokal në Linz së bashku me Emiliano Tashon, Mirsad Kuçanën dhe Bujar Hasanin. Ky i fundit i ekzekutuar në një atentat disa vite më pas. Pasi konsumuan drekën, ata kanë vendosur që të largohen. Pasi Ervis Martinaj ka ecur disa metra me makinë, ai ka parë duke hyrë në parking pronarin e lokalit Ismet Gaxheri, i cili ishte i shoqëruar nga Anton Nikaj. Sa po ka parë Gaxherin me Nikajn, Martinaj ka ndaluar menjëherë makinën e tij, duke u shprehur shokëve të tij me fjalët se erdhi ky që më ka ca lek borxh. Më pas, Martinaj ka dalë nga makina e tij duke ju drejtuar Anton Nikës, të cilit fillimisht i ka vendosur dorën në qafë duke i ngritur zërin. Gjatë kësaj bisede, Gaxheri është drejtuar Ervis Martinajt duke i thënë: "Ndalo mos i gjuaj atij se është miku im" dhe ka tentuar që të afrohej në drejtim të Martinajt. Por në këtë moment ka ndërhyrë Emiliano Tasho, i cili ka nxjerrë një pistolet dhe me qytën e saj ka goditur në kokë Ismetin, pronarin e lokalit. Me gjak ftohtësi, Emiliano Tasho ekzekuton Anton Nikajn. Më pas, ata largohen me shpejtësi nga vendi i ngjarjes. Në
Në vijim Ismet Gaxherri ka shpjeguar se me të pandehurin Ervis Martinaj nuk ka patur lidhje të ngushta shoqërore, por para disa kohësh ai ka marrë borxh një shumë prej 280.000 eurosh, pasi ka hapur një lokal në Linz. Këto shumë parash Ismeti ja ka shlyer pas 2 vitesh dhe aktualisht nuk ka asnjë borxh të këtij shtetasi. Lidhur me faktin se cili ka qenë shkaku i këtij konflikti, Ismet Gaxherri ka deklaruar se ai nuk e di pse ka ndodhur ky konflikt. Megjithatë, sipas avokatëve të pandehurve, nuk qëndron pretendimi i ngritur nga organi akuzës se motivi i sherit ishte për një borxh që Ismet Gaxherri i kishte Ervis Martinajt. Kjo e vërtetuar edhe nga deklarimi i Ismet Gaxherit që nuk i kam asnjë borxh Ervis Martinajt. Në deklarimet e tij, Ismet Gaxherri thonë se nuk ka borxhe të pashlyera ndaj Martinajt. Por në të shtëpi, ai zbulon se Martinajn e ka njohur nga një tjetër shtetas, të cilit i kishte marrë 40.000 euro. Mbrojtja mohonte pistën e borxhit për ta konkluduar hetimin si ngjarje çasti të pamenduar si skenar kriminal të përgatitur. Kjo strategji i shërbente mbrojtjes për të minimizuar dëmin ndaj të pandehurve. Pavarësisht të gjithave, dëshmit për borxhe gjenden në dosje edhe të miqve të Martinajt të pranishëm dhe të dënuar si bashkëpunëtor në atë ngjarje. Informacione konfidenciale për borxhe dhe para të marra me fajde ka shumë në Shqipëri. Një aktivitet që gjendet të rëndom mes personave me precedent kriminal. Fajde duket se shkojnë paralel me krimin. Histori dhe dyshime për borxhe ka edhe në dosjen e vrasjes së biznesmenit Rushdi Hoxha. Në 24 tetor të vitit 2021, në komisariatin e policisë numër 5 në Tiranë, ka shkuar për të bërë kallëzim Saimir Hoxha, djali i madh i shtetasit Rushdi Hoxha. Baba i tij ishte larguar nga shtëpia 4 ditë më parë. Ai ka deklaruar se jati kishte dalë pas telefonatës me një person që e kishte marrë me makinë pranë banesës së familjes Hoxha. Saimiri ka vënë që baba i tij po vonoi dhe se nuk po vinte në shtëpi. I shqetësuar ai ka telefonuar, por telefoni kishte dalë i fikur. Pas kësaj situate, Saimiri së bashku me të afërm dhe shokët e tij kanë kërkuar në për hotele ose adresa të tjera të cilat mendonin se mund t'i frekuentonte Rushdi Hoxha, por nuk kanë mundur ta gjejnë. Ai ka treguar se babai i tij bënte një jetë të shturur pasi ishte përdorues i kokainës. Ai është pyetur nga ana e oficerëve të policisë gjyqësore nëse babai i tij ka pasur ndonjë konflikt ose borxhe, dhe ai ka sqaruar se babai i tij nuk ka pasur konflikte dhe se borxhet ja kishte paguar para 3 vitesh. Pra biznesmeni duket se kishte një histori të njohur me borxhet. Saimir Hoxha ka sqaruar se pas humbjes së babait të tij ka takuar disa persona me lidhje shoqërore të Rushdiut. Ai ka pyetur personin me të cilin fillimisht doli babai, i cili i tregoi se kishin lënë takim me shtetasin Fredi Rrushi, një personazh i njohur për aktivitetin me trafikun e narkotikëve. Saimir Hoxha ka telefonuar Fredi Rrushin, i cili kishte një alibi. Babain tënd me datë 21/10/2021 e kam lënë në mesnat tek treshi në stacion të autobusit dhe sipas tij do të vinte dhe do ta merrte një gocë, shoqe e tij. Por të dhënat e zbuluara nga grupi jetimor, zbuluan se Rrushi fshite diçka. Nga këshyrja e pamjeve filmike në datën 22 tetor 2022, rezulton se pasi kanë zbritur nga automjeti shtetasi Kledion Isufi dhe Ajet Fejzo, automjeti me drejtues Fredi Rrushin dhe pasagjer Rushdi Hoxhën ka vijuar rrugën në drejtim të vendit të quajtur Ura e Babrojit dhe më pas drejt freskut. Pasi ka kaluar freskun, automjeti është futur në rrugën e Dajtit. Në orën 01:09, me orën reale, automjeti shfaqet në kamerat e sigurisë të traut të hyrjes në parkun kombëtar të Dajtit. Nga këshyrja e pamjeve filmike në rrugën e kthimit, rezulton se në kthim në kamerat e traut të parkut kombëtar të Dajtit, automjeti shfaqet në orën reale 03:28. Në dosjen hetimore, rezulton se në mjetin e Fredi Rrushit, gjatë lëvizjes me drejtim Tiranë-Dajt, në sediljen e parë të pasagjerit, vëret një person. Ndërsa në kthim, në bazë të këshyrjes së pamjeve filmike, nuk ka pasagjer në automjet. Pyetja është se si e garantojnë, pra nëse banka nuk t'jep, si ka mundësi që individ të tillë arrin ta garantojnë kthimin mbrapsht të pagesës, pastaj këtu hyn format e paligjshme të presionit, të formë të dhunës, të kërcënimeve të ndryshme, dhe normalisht këtë lloj forme përdorin njerëz që kanë një të shkuar
jo të lishme, kanë precedent penale me radhë, pra njerëz të cilëve u është frika në shoqëri dhe është një farë mënyre frika është kolaterali më i madh që këta njerëz kanë për të mbledhur mbrapsht detyrimet e kredive që marrin në tregun informal bizneset. Dhe fajdet është një nga ato fenomene të cilët ashtu si dhe bota e krimit perceptohet vetëm kur ka atentate, perceptohet vetëm kur ka vrasje dhe më shumë është perceptuar kur është vrarë një i pafajshëm. Në 6 nëntor të vitit 2021, u gjet në dajt kufome e Rushdi Hoxhës në një shpat mali, në afërsi të vendit të quajtur Lapidari, rreth 50 metra poshtë rrugës automobilistike, në një terren të thyer dhe të mbuluar me gure zhavor. Prokuroria kërkoi 18 vite burg për Fredi Rushin, por gjykata vendosi 15 vite, të cilat ju reduktuan në 10 vite heqëlirie për vrasjen e biznesmenit. Një prej pistave kryesore të grupit hetimor për këtë ngjarje ka qenë ajo e borxheve që Rushdi Hoxha mendohet se kishte autorit. Nga zona e Krujës dhe deri në Shkodër gjithë ky aks, Kruja, Lezhë, Puka, Durrësi që lidhet edhe Shkodra. Dhe këta janë si një zonë e cila pjesa më e madhe e grupeve kriminale kanë gjetur terren. Kanë bazën e tyre të organizimit, të financave të tyre dhe patjetër ushtrojnë aktivitet jo vetëm brenda këtij territori, por në tërë Shqipërinë. Ky dokument që shihni tregon se në vitin 2012, me një urdhër të përmbarimit, kërkoi sekuestroja për kompaninë e drejtuar nga Rushdi Hoxha. Pra, pavarësisht mojimeve të familjarëve, viktima njihej për borxhet që kishte në institucione financiare dhe persona privat. Sipas këtij dokumenti, thuhet se është vendosur lëshimi i urdhrit të ekzekutimit për pjesën e pashlyer të kontratë UAS të lidhur mes një banke shqiptare dhe kompanisë të tij, Ervis Construction. Duke qenë debitor, pra që nuk ishte arritur të paguante detyrimet financiare, kompaninë e tij e mori banka, të cilës ai i detyrohej. Ky detaj tregon për problemet e Rushdi Hoxhës me borxhe të cilat duket se i kishte pasur që më herët se të ekzekutohej. Ka pasur raste bizneseve të cilët janë mbyllur, janë shqitur për pak para ose për atë shumë që ka mbetur e pa shlyer, pra duke hedhur në erë, më mirë themi, përpjekjen e një jete të tërë të një sipërmarrësi ose të një grupi sipërmarrësish. Rastet kur biznesi ka marrë lek me fajde në Shqipëri nuk janë të pakta. Shpesh, ky fenomen është shoqëruar edhe me mashtrim. I tillë është rasti biznesmenit Fotaj Semi. Në vitin 2012, duke shfrytzuar miqësinë dhe besimin me 3 persona, Semi ju ka marrë shumë të konsiderueshme parash duke i mashtruar. Marrëveshja ka ndodhur jashtë zyrës notere, të jeni të bindur për këtë pjesë dhe thjesht kontrata është një kontratë e pastër huaje vetëm për principal. Pra jap borxh kaq principal dhe pretendoj që mbas një viti, 2 vjetësh, pra përcaktohet dhe një farë afati kohor, zotëria do më thej përsëri principalin. Gjatë shqyrtimit gjyqësor, rezultoi se një person me inicialet IM me Fotaj Semin kishin rreth 30 vjet që kanë qenë shok dhe kanë patur një marrëdhënie shumë të mirë. Në vitin 2012, Semi i thot shokut të tij që nëse i gjente një shumë në dollar, ai pas një viti t'ia kthente duke shtuar interesin. Pra këto elementi fajdes del në pa. Në total, biznesmeni Semi mashtroi me 1 milion euro. Viktima e mashtrimit, duke besuar te shoqëria dhe argumentet e Semit, kishte rënë dakord me vëllezërit dhe miqtë e tij që të gjenin shumën. Disa muaj më vonë, Semi i kishte komunikuar huadhënësit që duhet të paguante një kës tjetër për të marrë një kredi, për të blerë një kompani vaji. Personi në fjalë nuk i kishte ato para, por i mori borxh dhe ia dha shokut që po e fuste në kurth. I më ka shpjeguar se gjatë gjithë kësaj kohe kanë mbajtur kontakte të përditshme me Fotaj Semin. Takoheshin rregullisht si më parë dhe kishte besuar për çfarë i thoshte në lidhje me biznesin. Shenjat e para të këtij mashtrimi, ai ka kuptuar kur kishte ardhur muaji dhjetor i vitit 2013, muaj në të cilin do t'i kthente të gjithë shumën e dollarëve që i kishte marrë borxh. Kur kjo nuk ndodhi, ai çoi shokut një SMS ku thoshte se do jepte fund jetës. Unë po jap fund vetes, amanet gruan time dhe 2 djemt, puthem besën nga unë. Shtetasi IM, pas këtij mesazhi, ka marrë në telefon Semin në numrin e tij dhe ai nuk i hapte telefonin. Pas shumë tentativave, më në fund, biznesmeni mashtrues ju përgjigj dhe i thot që nuk i kishte punë të mirë dhe se do vriste veten. Pas i kishte fikur telefonin, i kishte dërguar një mesazh ku shkruaj: "Unë ty nuk të dal dot përpara syve."
Në fakt, skenari vetvrasjes ishte pjesë e mashtrimit. Sipas të gjithë të dhënave, në total biznesmeni Semi mashtroi shokët e tij me një shifër që shkonte deri në 1 milion euro. Gjykata e Tiranës e gjeti fajtor Fotaj Semin për mashtrim me pasoja të rënda, më shumë se një herë, dhe dënoi me 10 vite burgim. Banorët e rrugës 5 Maj në Tiranë protestuan për kohë me radhë për të kundërshtuar shembjen e banesave në kuadër të procesit të rindërtimit pas tërmetit. Dy prej organizatorëve më të dalluar të protestave, që shpesh precipitonin në konfrontim me policinë, në fakt ishin dy emra të njohur, vëllezërit Sokol dhe Elson Marku. Ata kanë qenë madje objekte të operacionit Forca e Ligjit, pasi dyshoi se merreshin me pastrim parash. Në janar të vitit 2021, atyre ju sekuestrua një pasuri prej plot 5 milion eurosh. Dyshimi ishte se dy vëllezërit Marku pastronin paratë e drogës, duke u marrë me dhënien e parave me fajde. Është një formë e pastrimit të parave dhe është një mundësi për të glabëruar dhe biznese, sepse fillimisht joshja për t'i marrë këto para, gjobat e larta apo përqindjet e larta që janë mbi 20% në javë. Krimi në përgjithësi, trafikantët të cilët sigurojnë të ardhura kesh në mënyrë masive dhe të paligjshme, detyrohen që këto t'i përdorin në forma të ndryshme, duke përdorur shpeshherë dhe biznesmenët që gjenden në vështirësi ekonomike. Kur jep para biznesmenit që gjendet në vështirësi ekonomike me interesa shumë të larta, të cilat nuk përballohen nga një logjike ekonomike e aktivitetit, normal që pastaj biznesi i ndershëm kthehet në peng i biznesit kriminal. Futen element të botës së errët, botës krimit, futen element të njerëzve të cilët mund ta kenë gjeneruar këtë para në mënyrë të paligjshme, ose mund të jetë para e cila do përdoret për pastrim, pra për të kaluar në treg dhe për të hedhur si para e ligjshme më pas. Por kjo ta po bëjnë dhe po dhunojnë qytetarët. Njëri nga vëllezërit Marku, madje doli asokoi edhe publikisht në media, duke kërcënuar kryetarin e Bashkisë Tiranë për të kundërshtuar shpronësimet. Dhe nuk është zor me shkuar janë veli si qytetar, me një kapuç, kështu, edhe me ja fut një shishe sprejt, ose një shishe acid bësy. Sokol dhe Elson Markut ju sekuestruan 11 makina luksoze, apartamente, lokale dhe biznese të tjera që ata kishin në pronësi, me vlerë rreth 5 milion euro. Në atë kohë madje u dyshua se ata fshinin edhe pasuri të tjera, të cilat nuk i kishin në emër të tyre. Vendimi bazoi në të shkuarën e tyre. Sokoli ka qenë i dënuar në vitin 2013 me 5 vite burgim për prodhim dhe shitje të narkotikëve. Prokuroria dyshonte se pasuria kolosale ishte fryti i trafikut të drogës. Paratë e akumuluara mendohet se ishin shumë fishuar duke dhënë fajde. Në maj të vitit 2022, gjykata e Tiranës rrëzoi kërkesën e prokurorisë për sekuestron e pasurive të dy vëllezërve, një vendim që u ankimua nga organi akuzës. Krimi në përgjithësi, të gjithë të ardhurat që nxjerrin nga veprimtaria kriminale, nga veprimtaria e paligjshme, nga trafiqet, do duhet që këto të ardhura financiare t'i vërnë në qarkullim. Fakti që të ardhurat e krimit janë përgjithsisht të ardhura kesh dhe të cilat nuk mund të futen në sistemin e qarkullimit të monedhës në përgjithësi, kjo është një ndër rrugët të cilën e kanë zgjedhur kryesisht personat e botës krimit për të realizuar atë që quhet shpeshherë skeme fajdeve ose dhe shpeshherë për të realizuar dhe pastrimin e parave. Fajdet nuk janë një histori e re, por kanë një historik në Shqipëri që kulmoi në vitin 97. Historia dramatike më pas dihet. Falimentimi i firmave piramidale solli anarkinë e atij viti të mbrapsht. Sot, në Shqipëri fajdet bëjnë kërdin në mënyrë të fshehur dhe të sofistikuar. Grupet kriminale janë kthyer në një sistem bankar paralel që jep para me fajde me interesa shumë të larta. Është kthyer si një bankë jashtë bankave, të cilët funksionon dhe ka lulëzuar dhe lulëzon kryesisht tek personat me rekorde kriminale, tek personat të përfshirë në botën e krimit, të cilët tashmë janë shtrirë në të gjithë territorin. Të gjendur përpara këtyre kushteve, pra përpara një sistemi financiar shumë rigoros, përpara institucione financiare që kanë kritere strikte,
në huadhënien huamarrje, kriteret dokumentare, biznesi shpesh herë zgjedh këtë alternativën tjetër, ndërkohë që mos harrojmë që biznesi gjithmonë i duan fonde, pra biznesi duke qenë se është duke u rritur, duhet që rritjen ta financojë me burime të caktuara likuiditeti. Një studim i Bankës së Austrisë për vitin 2021 tregonte se si Shqipëria ishte lider në Ballkan për huamarrjen informale, pra përmes burimeve jo bankare. Kryesisht, këto burime janë personazhe që kanë akumuluar para të pista. Huamarrja informale është më e përhapura në Shqipëri, ku 25% e individëve raportojnë një formë borxhi informal. Kjo pasohet nga Serbia dhe Maqedonia e Veriut me rreth 14%. Në pjesën tjetër të vendeve, shifrat variojnë ndërmjet 12% në Kroaci dhe Republikën Çeke dhe 3.5% në Bosnjë dhe Hercegovinë. Në raportin e Prokurorisë së Përgjithshme për kriminalitetin për vitin 2022, nuk përmenden fajdet posaçërisht, por mashtrimi që përbën 2.37% të totalit të veprave penale vjetore. Brenda kësaj statistike, fshihen edhe vepra që lidhen me fajdet. Pesha specifike që ky grup veprash penale zë për vitin 2022, përkundrejt numrit total të procedimeve penale të regjistruara në shkallë vendi, është 2.37%, ndërsa në vitin 2021 ishte 2.4%. Koeficienti i kriminalitetit për 100.000 banor për këtë grup veprash penale në vitin 2022 është 21.76%, ndërsa në vitin 2021 ka qenë 24.07%. Ekspertët mendojnë se zbulueshmëria e rasteve të fajdeve është shumë më e vogël se sa shkalla e vërtet e përhapjes së këtij fenomeni. Në shumë qytete të Shqipërisë, ky fenomen dihet se ndodh rëndom. Por rastet kur personat që japin lek me fajde kapen janë mjaft të rralla, për të mos thënë inekzistente. Fenomeni është shumë i zgjeruar dhe goditja që i bën organet ligjzbatuese nuk është në raport të drejtë me fenomenin real. Shpeshherë ka dhe tregtar, biznesmen të fuqishëm në Shqipëri që merren me fushën e ndërtimit, të cilëve ju duhen likuiditete të paraskesh dhe këto i gjejnë vetëm nëpërmjet formës së fajdeve nga bota e krimit. Mbetet shumë e vështirë që të zbulohet, më mirë themi, rrjeti ose lidhja, pasi kjo lloj industrie nuk funksionon as me zyra, as funksionon as me persona të caktuar të kontaktet, pa që dihen dhe që njihen, jo, zakonisht janë njerëz që në duke ose në jetën e përditshme janë krejtësisht të zakonshëm ose njerëz që nuk para bien në sy. Ne i kemi krijuar me politikat tona lehtësi atyre. Aq kohë sa çdo qytetar shkon dhe i gjen fajda, i merr, si nuk është në gjendje shërbim informativ ta ketë këtë informacion. Si është e mundur që nuk ka informacion policia, kur ne të gjithë dimë që kush janë vendet që merren me fajde. Fajdet janë një dukuria që përhapur në shoqërinë shqiptare, sa gjurmë të kërkimit të tyre gjenden edhe online. Një person ka zgjedhur madje që të kërkojë fajde nëpërmjet internetit, pasi duket se ka një rast urgjent për të cilin parat i duhen shpejt. Njoftimi është bërë në një nga faqet, ku mund të gjenden shtëpi, automjete dhe produkte të tjera. Përshëndetje të nderuar, jam në kërkim të dikujt që mund të më ndihmojë të mbaroj një halltimin që më duhet ta mbyll para datës 20, mirëpo në këtë lloj kohe nuk mund të gjesh dot njerëz të ndihmojnë me këtë shumë. Më nevojiten 1000 euro nëse më ndihmon dikush ta bëj me noter, të lej dhe makinën garant dhe do t'i kthej në fund të muajit dhjetor 1200 deri 1300 euro. Nëse dikush nga ju është i gatshëm për këtë pakt, atëherë të më kontaktojë. Ky është vetëm një rast kur personi që kërkon të gjejë lek me fajde ekspozohet. Shumë të tjerë në Shqipëri nuk tregojnë se ku i marrin parat, pasi fajdegjinjt mund të futen në telashe. Siç e përmendëm edhe më lart, fajdet janë përgjithsisht njësh me botën e errët të krimit. Kësaj, rreziqet që vinë me futjen e qytetarëve në këtë spirale janë të shumta. Përveç kërcënimeve, pengmarrjeve apo humbjes së bizneseve, qytetarët futen edhe në problematika të tjera më të rënda, duke u qasur këtyre njerëzve me precedent penal. Një tjetër rrezik që mund përmendet mund të jetë dhe shtyrja e këtyre personave, pra e këtyre subjekte të cilët kanë marrë borxh, janë në pamundësi reale financiare për të paguar, për të qenë bashkëpunëtor në aktivitete të tjera të palishme, ose që mund të nxiten për këtyre grupeve ose për kësaj industrie, me ose pa dëshirë, mund të, pra nëse ti s'ke mundësi të paguash, nuk e para, atëherë do të bësh
disa punë, pra zakonisht në tregun informal, ose që mund të jenë edhe aktivitetet të cilat mund të çojnë në vepra penale. Ashtu sikurse në dosjet e Radovani, në shumë prej rasteve, kontratat e UAS bëhen me bekimin e noterëve. Megjithatë, Fajdexhin dhe Uamarsit kujdesen ta ruajnë brenda kornizave ligjore këtë marrëveshje të jashtëligjshme. Para noterit, ata paraqesin vetëm principalin, pra shumë në bazë të borxhit. Deri këtu duket gjithçka në rregull, pasi nuk ka ndonjë shkelje ligjore. Megjithatë, marrëveshja për shkallën e interesave bëhet jashtë zyrave të noterit gojarisht. Dhe noteri ka vetëm detyrën e pranimit të deklaratës së qytetarëve në këtë moment. A duhet kërkoj noteri faturë bankare? Kjo është një situatë tjetër që mendoj që duhet ta kërkoj dhe ligji duhet ta rregullojë këtë pjesë sepse ka mungesa për sa i përket faturave dhe mënyrës se si kryen veprimet e borxhit ose kontratat e borxhit. Mendoni një person që merret vetëm me trafik droge, ai nuk e ka idenë se si mund të funksionojë pastrimi i parave apo krimi i fajdeve. Prandaj atij do i hyjë në punë specialistë të caktuar të fushave të caktuara. Duke qenë se bankat kanë shumë kritere për qytetarët dhe bizneset nuk arrin që t'i përmbushin, ata në një farë mënyre detyrohen të gjejnë mënyra alternative. Shtuar kësaj dhe procedurat e shumta bankare, duket se ata shkojnë te rruga më e volitshme e momentit, një rrugë që shpesh i shtyn drejt rreziqeve më të mëdha. Vështirësitë për një individ për të marrë kredi janë shumë mëdha. Dhe në këtë moment kur institucionet shtetërore ose institucionet publike siç janë bankat cedojnë në rregullimin e gjithë kësaj marrëdhënie, atëherë gjithmonë lind abuzivitet. Jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vende të tjera të botës ka lindur abuzivitet në momentet kur kemi cedim të shtetit dhe të institucioneve bankare. Zhdukja e këtij fenomeni vjen me zhvillimin e sektorit financiar. Sa më i zhvilluar të jetë sektori financiar, sa më shumë të jenë liberalizuar procedurat, sa më shumë konkurrencë ketë sektorin financiar, aq më shumë penetron si sektori financiar me shërbime dhe me produkte tek individët. Këto marrëdhënie janë në rritje, sidomos në kriza kur kemi kriza financiare ose rritje të çmimeve siç kemi në këtë moment, ose momente paqëndrueshmërie të monedhës, të situatave të tjera ekonomike, gjithmonë ka rritje të marrëdhënieve individuale të borxhit ose të huave midis qytetarëve. Dhe procedimet për sa i përket mashtrimeve, në këndvështrimin tim mendoj që janë rritur vitet e fundit. Aktiviteti i fajdeve në vetvete, veç pastrimit të parave, fshet një tjetër dimension të rëndë, korruptimin e zyrtarëve të lartë të drejtësisë dhe administratës. Sepse këta grupe nuk veprojnë të vetëm. Ata kanë korruptuar prokuror, kanë korruptuar gjyqtar, kanë korruptuar punonjës policien, kanë korruptuar pse jo dhe politikan. Dhe prandaj nuk zbulohen dhe prandaj ato po lulëzojnë dhe po zgjerohen. Mbase do duhet është koha që ta zhurnohet me zhvillimet e fundit për të patur një lloj vepre penale më specifike për sa i përket këtij fakti. Përveç kësaj, jo vetëm që kodi penal duhet ta zhurnohet, mbase duhet zgjerohet me vepra dhe me figura të reja të veprave penale në këtë fushë, por do duhet një kontroll më i plot nga në tërë organeve ligjzbatuese, sidomos nga drejtoria e tatimeve, nga drejtoria e pastrimit parave, nga policia, sektorët e krimit ekonomik, për të mos lënë të themi futjen në zullum të krimit me biznesin. Dosjet që treguam në këtë dokumentar, në lidhje me kurthin e fajdeve, tregojnë se kjo dukuri e palishme është kthyer në një makt të madh për bizneset dhe qytetarët. Krimi i organizuar, duke patur në dorë këtë instrument, po falimenton bizneset të ndershme dhe ka futur në spirale të rrezikshme biznesmen me vështirësi financiare. Ky fenomen po shtyr në duart e krimit biznese dhe sektor të rëndësishëm të ekonomisë. Një trajektore që i sill krimit të organizuar fuqi dhe pushtet të pallogaritshëm.